për 32 qendrat e votimit në kryeqytet, ndërsa një rezultat konkret do ta kemi vetëm ditën e nesërme në orën 8. Kjo për shkak se për herë të parë në këtë njësi, pra në njësinë 10, është aplikuar votimi elektronik, pra qytetarët kanë patur mundësinë nëpërmjet pajisjes digjitale të votojnë kandidatin e tyre elektronikisht dhe më pas në nesër në orën 8 do ketë një numërim të shpejtë dhe do të ketë edhe rezultatet e para të 32 qendrave të votimit, të cilat i kanë dërguar tashmë materialet zgjedhore në këtë njësi numër 10 në kryeqytet. Sa kaq pak minuta më përpara, unë kam patur mundësinë që të kemi edhe një prononcim të kandidatës për deputete Televizie Socialiste për Integrim, Zonja Smala, ju ftoj ta ndiqni. Ose për të krahasuar me gjithë produktin që ka, ku procedohet në rregull sipas rregullores së përcaktuar të KQZ-s, është një çik proces i avashët për arsye se pajisjet janë pajisje të cilat në fakt janë dhe të kushtueshme dhe duan edhe kujdes për të vendosur. Të gjithë këtu janë edhe komisionerët e vëzhguesit dhe përfaqësuesit e forcave politike, po dhe KQZ-s janë të gjithë pjesëmarrësu dhe mendoj që për një orë duhet të përfundoj i gjithë dorëzimi i materialit dhe besoj që më pas, nesër në mëngjes, në ora 8, hapet procedura e cila është shumë e shpejt për të dhënë rezultatin përfundimtar i cili do të jetë një rezultat online. Pasi edhe vetë votimi i kësaj qendre dhe i kësaj zone ka qenë i kësaj njësie ka qenë në sistemin online që ishte një sistem shumë interesant, shumë praktik, i thjesht për të rinjt, i vështirë për të moshuarit. Si e vlerësoni pjesëmarrjen në këtë zgjedhje dhe çfarë prisni ju si Lëvizje Socialiste për Integrim? Ajo që unë kam ndjerë sot ka qenë ndoshta një nga ditët më të bukura dhe më emocionuese. Për tre arsye. Para, se votimi ka qenë masiv, ka qenë qytetar, madje mund të them që ka pasur jo vetëm qytetar që ishin në moshën 18 vjeçare si për të votuar, po të rriturit ose familjarët e rinj ishin shoqëruar dhe me fëmijët dhe rrallë kisha parë këtë skenë, kështu që ishte në një farë mënyrë edhe një lloj masiviteti që tregonte atë nevojë që kishin qytetarët për të shprehur votën e tyre të lirë. E dyta, të gjitha qendrat ishin të mirë menaxhuara, të kujdesshme, është respektuar e gjithë procedura e mbarvajtjes. Diku tek këtu ka patur patronazhistë që u munduan të realizonin detyrën e tyre edhe deri ekstreme. Kujt i referoni në këtë rast, në cilat njësi? Ju referohemi patronazhistëve në disa në 2-3 shkolla, në shkollën Kristoforidhi dhe në shkollën Avni Rustemi, por situata të kalueshme dhe të kuptueshme dhe të reklamuara nga Ndoqëm edhe zonjën Nora Male, kandidatë Lëvizje